Pyti njefësha. Po, bolu qura mite u lumath bol. Prija shta djeli vu ti vjen këtu qash. Jemi në halë të madhër e qezo. Kemi ngellur pa buk. Pa këkër leku. Vetëm këto tre plikot fundit kemi. Ja, shiko. Po mirore, pse s'bendojnë pun tjetër? Po qartë punojun? Kamarier? Ku në kamaruar të bajta bakan? Nuk punoj dot. Po kusht të thatë punosh kamarier, o burë? Ti mund të bësh qfar të duash po t'i futesh. Qërë dua? Po, qa do të bësh? Fiksim kam pas të bëjmë berber me thënë drejtë. Po qa thua, qa thua, do meresh me 2000 leksha. Un po flasë për pun të pista, alla. Jo të ruash lesht e botës. Geno, e dhe gjova gjithë mua betin bla padeles. Në pëmire ke marrë vesh. Mos, e luaj kalin fale. Do të ndimoj unë, ti vetëm hiq telefonin nga silenti. Alo? Alo, Geni? Mboqin, më thoj. Do vesh në fushkluj dhe do malesh një makinë me tlitol. Do të qosht e konkuletca ime të depot të djathit dhe do t'i hedhesh në el, Geno. Ndakord, hajdi shala bëjmë nëjnë dërt mirë lekshë ma se në ecin barë. Usa shtruar! U, shkela banane një djefësha racin. Vlaj, e mund të vetri tolin, se i kam e nëzitim. Po, la gati ke. E, vedhe maman kur ti kësh bëj shumë kujdes në përgropa, në regull se sa ja kam bërë ato gominat, vajten gjitha ato lek. Maqina do idhet në erë këzot gominat. Hajt në vaftë në barë. Hapuni tuti e rejtës ka fun me juve. O djali, i sekund se dhura kokën. I vram kod pa dashje. Djali nuk lejo e të tuash propri bati. Po hapu mëre, o gjun. Ure, tjesht dhe parkoj së pëjtë. Se nxemi. Se mërë vesh sa të gjak nxeta që janë këtare. Ku ta parkoj un. Ku ta parkoj jam bren. Tu brenda. Hoppa. Mali skapi poshë se do këshim fluturuar në ajrë. Qi dhe magazine djathit, mbaka gogja e rëtërëm. Ja janë korojmë këtu. Ira! Se do shka përfeshtë, kej! Unë të ngësha da flakur më rikleni jo të mojë. Si sa në kasisët. Pute s***sha, nëna. Që zëhore, pse për tjetë o burë? Po qa mos të bërtasë o burë, jemi gropë fare. Nuk po bëjmë fare lek me këtë mudukjani o burë. Ustalarët flenë gjumë, ti ngele duke parë p***ra në përevista. Se këshu do vazhdojmë ne. Kardur pronari po kërkon qeran, he. Qa ti apim? Qa ti apim o ti s***sha, nëna. E, po si kur ti apim në ca pasyurat se klasi, he? Ajve, në dykne 50.000 lek, sa kiraja. Japim ato, japim dhe dy qelësa papagall. Po, këtën këtë. Si si do veprojmë, se pash në një film. Do dalim në autostrad dhe do qajmë gomat e tjerve. Pastaj ata do vinë t'i regulojnë këtu. Ti e kunati më gjenital në botë. I thonë gjenialore. Në gardhur momenti që në tapëjmë lekun me asëm. Bëll ngele ma legjin. Këtë pikasim, këtë pikasim, ja u ditë të djeqë me port bagaj. E pas ka qik me nëzitim. Ja, opa, mos ju qanë gomat braf pika. U zoje, u ty që nga prish dhe dera moj. Do vish se kemi një servis ultra. Alo, që zo? Servis buqa, si urroni. Regulon audit i bobe. Po, qa defekti ka? I shfut dera brënda i anqar dhe gomat. Po që mund të këtë dhe noj paqet elektrike. Na bëj unë si të re për 500.000 lek. Na jeb një qmi më të mirë se e kam njeri unë tim. 800. Rovs. Ua, faleminderit shumë o djali që mu gjende. Po mos tishe ti paleca do bëja. Po asim vjen keq, jemi njerës në fund fundit. Në tani unë fola me atë mjeshtrin dhe i tha për 1.000.000 lek e bënë si qishte. Por e unë paguaj sa të doj vetëm të bëj shpejt se jam për u, kupton, ka për ti kur në gjirokastër. Më qafle do të mbyllin brënda ditës, qura. Ha! Ua! Ja,
Oh, que p*** motra cubeta com trabalho! Estás cá atrás, máquina! Ganha! Dou-te bem de airbag-a de ser tu apa, dou-te bem de cofanin de 23 milhões de hectares! Pô, podes querer com que tenha assinado, moleque! Controlou-me, chica amortizadora, de ser seja bacana e juro-me se me tinha fare! Oh, vocês há um desnachete! Moço, abri, mandei-se-me 4 milhões de hectares e regulou-me de jeito na panares! Brenda a dedos, bilhas! A minha... Rovesti! Dorou-lhe um moitanito a ver tem 100 vezes! Porovesti, tu és na blode, na respectove, na derove! Avas, avas dele! Nha que tu serviço, zonha! E que preta cá, viatiça de barulho! Oh, c***, mas ele é chuchur de erdore! Ui? Hã? Gus fletxu! Oh, que no! Um zoti mais pode de hoje zera! Na subconsciente sentime! Oh, que no, porque tu ora em biba já! Bom, boi, hamburguês, farem, garante ele em coque! Ui, putire, m'tim flis que moi, m'txerpen bisolet. Po practico inha du stile che m'sova ni YouTube. Opa! Nare, se dovies. Nuk m'bain me cama d'ori, s***ainanen. Ja mos e made. M'berxer me zire moi actu. Geno que m'inhe super pumbo, pe. Do pein nhe grabitia t'made. Joj, kam len këto, smere me me grabit. O, mos i truri kjo muare, po më lërën la ta shpjegoj. Ësh grabitia me thjesht në bot. Do futesh të dalç. E kupton ore, është elementare fare, të ke qenë vllajti. Bëma këtë ndesë ka ngel fiksim. Do ma bësh. Po ikre unë nuk din çfarë do vjedh njëri. Hajde se ta tregoj unë çfarë do grabisësh. Do marrësh një xhup fluturus. Është një xhup që e vesh, ka ca butona edhe ngrihet në ajër. Viu, fluturon ku do të bëta. Një ka bër ushtria, po unë e kam fiksim ta vesh njëri edhe të ngrihem bire, të kënaqem. Mirë, po mua m'gacmon spoliatroza nuk e vjedh dot. Ta vjedhësh ti. E do të ndalë një gjiro të knaqis dalç me p***. Ja geno të kjo baza e mbajnë atë gjupe në futuruse. Po këtu që nga gardhë me polica ore. Më s'ja bydhen se nuk të bëngja ata, nuk kanë kobure. Mirë do vishë dhe ti me mua. Ja të vetë të blej gjusë kile djathi dhe erda. Ne të rëfshan bydhen e bërë si që deshe vetë. Po në ku pas ka qenë kjo gjupe ja mëre. Ui, unë desë direkt. Do më shpiri aty lartë. Bukuri, hajte maringlen, hajte, musi zoku bëre. Ui, ui, si në qenë ka këtu re, musi gongu mbi re. Hajte o venë gjithë atë në p***në motrën. Nguje! Në që pas ka bërë frëngu, gjupë me petrongas. Bu, qërë vape. O, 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 të, o, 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 qëropa. Unë tërmove i zi u ti. Lemo pjot. Zdike të japë shfare gjupin. Gjegare të djefësha gjupin. Gjupe më vari k***** se sa kysh me kanë zënë sytë geno. Êshtë top top. Mi, bë pëse shenëre. Po që? Unë me zi vajte e voda këtë rizikova kokën. Ure për të arëgjuar arëgjon, ka së të fonë s'ka. Po nejse të gjë. Me kanë ardhur dhlafe që sot bas dite kalon një tren për përzren. Nënkej edhe në qa? Për dhe dha vjedhë që qërë. O, në që ropë tani, që jam unë, vjedha i dutë e vëdha gjupin, të vjedhë e trenin ashi. Qërë të vjedhë, qërë të vjedhë më? Dhe vjedhë është qërë të gjeshë. Në qërë gjeshë të të. Merë gjupin, virju trenin të mbrapa edhe ik vidhe në nëmrim. O, qëka? E qëmë të, qësh? Po që mbreshka, ui, do bjeri shimë duket. Ika të mbledh robat. Iko, ik, zitoke no. Anë ti të mbyrë lërërër. Në zile mërë që pja belan të ndë. Nëse më mërë goja. Ndizu gjupi fluturus. Ngëu, ngëu, nga në gjendë. Je dhe ullë të curi me taksi. Rinë qërë isha jo kutia. U, shi, shi. Në duket interesante. Je të shpije mjera ti pensionistit. Nësi djetë mos i mbën pun. Ui. Bë kjo gjupi kash ngrieta për më rëndojnë mua konqet. Ngri u mërë lartë, s***ja belan. Qërë ish kjo qëmëri? E vodhe t'ke qenë gjaku atyja. E vodhe, për qërë ish? Bjema, bjema mua thasho. O, shpëtimi im. O, zoti madhë më në fund jenë në duartë e mija. O, përëndi. Kërë që ishe jo? Kjo geno, është pas të më gjelje. Kjo të më shpëtoj mua nga spoliantroza. I ka ndej nuk t'ja pashe pikë. Qërë thuri? Ik të them. Po tire për këtë këtëli ku rezikova jetën unë. E jo 2000 lek bënë farmaci.
Hej, to pestaj fula. Alo po, një polosi doja unë këtu të kazinoja, do më pes dy suflace, qa lezovele. O, më falë, qka u televizori. Alo, e mbyli, pyte jeshta. Ole, pse për gjullem kur zasu në telefon? Më falë. A, Geno, si a kalor? Në qërë bëndqin, si e ti? Aman se më shqal bytha tel ditën. Siri? Po më kam plisur ato apeksa të bulishtypin bytonat shumë folt. I ka ku mari këton? Plus që edhe mafja më kalën në qaf. Në qërë thua? Më kelkojnë pëlqindje pëlmblojtje, kupton ti mua? Qin janë këta u qin? Po nuk e di, o Geno, se janë disa familje në këte qytet. Mund t'jetë banda e ujkut të Celikut, kupton? Pol, mund t'jetë edhe banda e ujkut të Fjellit. Uri, më si shartë dhe u gju? Po, qa nuk bëm vaki, se vjet ka aldul vet al da u gju. Më kërkoj pëlqindje pël kazinon në Dules. Sigur të ndia? Do të bëj pal të nel. Mua? Nëse më gjenë kush është mbla pa kësaj. Si thua, ole pal të nel? Pse jo? Do më ndimosh? Do të ndimoj dhe të kurven. O, shefi, kemi kapur një spion që donte të na përgjonte. Qa ti bëjnë tani? Gudulliseni. Okay. Jo, qërë thëni, dali qik. Nuk është kështë shëmbulli që duan për cilim të njërzit. Duhet jemi më tash për, kupton? Se tipin qafë pasaj. Lidhet e maqina se do vion. Dani do e zbulojmë kush e ka dërguar atë. Gudullise. E, o, quni. O, po qa për, alla, më lëro. Ama të keqe më lëro. Ore se u keq kuptuan, ama, o. Ole, më lëshore, po të them, aman. Nuk të lëshoj pa në treguar qida gjera. Nuk flas, nuk them asgjë, po më lësho. Ashtu, eh? O, po sigur të mbush njërë me gase dhe të mbësyt. Baje! Them, ore, më fol. Baje, ore. Kush ka treguar të thash se të flasa me pëmë. Që me jure mbëth gjevja. Dalo. Baj ore se do nga vrasë, shama të keqit. Miro mirë do flasë vetëm baje. Trego kush nisi. Arta u gjiu. Nisi ujku të rikut. Ujku fjerit kush. Fëll. Shteti ola, Edi Rama. Njere? Ishte o fëllëja. E kam parë që a i kinezi ka për lek dhe thanë t'i bjen në qafë. Po i ka për lek me shapë ka u qamotrë. A ma të keqër më lëshore se s'do e bëjmë. Mirë, ja se s'sharoj unë ndira më ndirekte. Ja të të parkoj ty edhe flasë me te. Po. Po plan bas koke. Gjel pësiri mutit. Bash punoke me shteti. Hizë brita ty. Po shuqirë o zoti manë. Po prit, Blenda edhe kjo, jam i papal. Të t***sha Tiger Woodsin, apo jo? Po, shefi, je... E gjitha kush është hasë mion qin, e ndirama. Nuk e plisja këtë gjëngaj. Unë i kam dhën edhe votën. E kam bështetur gjithmon. I dhe i t'kam bështetur. Po në bëth. Bima të bëjnë gollun të ashi. Qysh dja bëjnë mo qin? Njërë planike. Keme nduar gjë? Do vemi natën t'ja plisim atë këlpudhën e kalit. Për në qërë t'ja plisim e aji e regullon prap edhe me lehtona. Hej! Mosu më lëzit, Geno. Eshte velstil. Do dulim edhe pëlqendlim. Mirë, ti e kitë t'ja prisha atë këlpudhën unë vazhdo losti. Geno, bëj edhe një mu të matha ty të dele kluje ministris. Mbase e shkeli shala. Dëkurt, hajtë!